Franca është vendosur të ndalojë cigaret elektronike për shkak të rrezikut që ato paraqesin për mjedisin dhe shëndetin publik. Në një intervistë për mediat, kryeministja Elisabeth Borne tha se masa ishte pjesë e një plani të ri kundër duhanit që parartohej nga qeveria. Ai pritet të hyjë në fuqi deri në fund të vitit. Disa vende të tjera në Europë, përfshirë Gjermaninë, Belgjikën dhe Irlandën, kanë njoftuar ndalime të ngjashme. Mbretëria e Bashkuar gjithashtu thuat se po shqyrton një gjë të tillë. Në një dyqan të thjeshtë një cigare elektronike kushton rreth 9 euro, më pak se një pako me 20 cigare. Një cigare e tillë ka supozohet të ofrojë rreth 1600 fryrje, ekuivalenti për afërt me 40 cigare, por Akademia Kombëtare e Mjekësisë së Francës e përshkroi atë si një kurë veçanërisht dinak për fëmijët dhe adoleshentët. Sipas kryeministës franceze, cigaret elektronike krijojnë një refleks, një gjest me të cilin fëmijët mësohen dhe më pas përfundojnë duke u tërhequr nga duhani. Aktivistët akuzojnë prodhuesit, shumë prej tyre me bazë në Kinë, se synojnë qëllimisht adoleshentët duke përdorur ngjyra të ndezura dhe një sërshiesh të ëmbla. Aktivistët kanë theksuar gjithashtu dëmin ekologjik të shkaktuar nga cigaret elektronike një përdorimshe. Në Mbretërinë e Bashkuar, një studim i vitit të kaluar zbuloi se më shumë se 1 milion pajisje të tilla hidheshin çdo javë.